Mi më rama, shikus të ndëruar, mi së u takuam në programin ton javor. Musa Fjerson të ka posë me konë Ismet Hebibi, po rruga largë këmë të marë, dikën në kazo bura, po këmë se di. Telefoni për bënë, po nuk po ka shansë me që. Një është edhe Linda ka posë marë, këmë në kazo dhe farë stila për që shritë të gjokë se sen, po edhe Linda në kazo bura, dikën, Linda peqën telefonin, po full me neve, po së po dënë me në kazo kua, vishë për piske ndim, pevesëm kua. Në cilin nga njës dhe me kazuja. Linda ka posë më orë të në emision tërë, me ne kazu një farë stili pak matri, ma modern sa aj me kusin, se bepi me rritë gjokëse. Kështu që ato femra që kanë dëshirë me rritë gjokëse, në të bonë nga redë dhe të shkringet bora, se kësë me dvje Linda dhe të kemi sukses. Sonte në kanë dëru një femën e bukur a orë në të shkullën tërë, farim dhejri që a orë, se ka mujtë me shku në të shkullë tjetër. Ajo është Adelina Spahiu nga Svarika. Adelina, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Bravo, Adelina. Adelin, ti e ke dhënë testin për me test, me gojë, tash kemi hi test për vëzitje. Sigurisht që Adelina e ku me kalu se pa duke të shtëllën, po mi e pak e bukur, edhe i gjithi të shna, po të nëjke të gjithë të të dosma, i kishtu bu dhe pare. Tash kam e ti marë pytjet, po qa është mirak, qa është sa bukrak të rejtë, se në më hetan kur jem të gjiru kur jo. Ha? Sa bukrak të rejtë, e mëj, Adelin, mëj Adelin. Po ti marë dëshënime rëtheje se na duhen këtu, se kur vishtani me hi në test për vëzitje, une, me posë shënime për ty. Ku ke, Adelin? Se ashtu. Adelin, ku jetën? Suarek. O, të lumët. Se më rrë, Suareka nuk halonë për mëni me jekë që të farë rrën, të farë, e këna posë të një për të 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 Hiq. Shpët veti sa keni qmimin se e di që nuk kalë zëni. Kalë zëj. Vishë një mishë e kërset sigur. Se e gjotë, Adelin? 1.60. 1.60. Pa shtikla, me shtikla? Me shtikla 1.70. Dhe të qantin shtikla ta. Po, i mija. Gjyra syve? Gjelbër. Gjelbër. Vishë pak që një syve? Pa shra zotë një syve, pas ke ma qëly. Sigurisht se femrat e bukra, vëzë kërënështë mashqit na, ka që hajloza jena, o ta hongë kësasinin, ta hongë kësasinin, e to ka shlisini. Gjelbërt, ha? Gjelbërt. Zakonisht me shqit i bilqinë sytë gjelbërt. Gjelbërt. Gjendja ju e shëndetsore. Super, mirë. Te mjeko, jako ma frekë. Jo. E di. E di si ju sa, so areka së musë mëshmi në kurbo, së musë mëshmi më rëburë. Ju këmë një që ju e vjen, ju lutë mjeke aman, hajde në ordinancë, hajde nuk shkoni. Shëndetsore mi. A më nëshme mojtë menë kur ke morë vakcini për herë të fundit? Jo. Jo, s'mjane, jo, e di, valoj, jo edhe me konë së mundë. Vështë ndukët kur ta s'pa hi ma fellë. Vakcini s'ke morë kur, halal të qoftë, as frumësin kur e ke posë. Mara, ma, këta kohë të fundit, a më nëshme mojtë menë, që që s'mura me mojtë menë se ko gjekatë. Da, e këm pas një shkullëve, që jeri vakcini s'pi tukte. Këna posë me mojtë kartë. Pitë 34, këm pas kësi poshtë. A i bësën i me këtë mëse kemë të vakcina, ty në fjollëve që e thëjnë për shemëll, a dhe na që eshim këna këtë vogël, kënë bënë mes me tuta, me ta hek tuta nga bëdi, këshër ka dojtë se nuk dhemë në këtësia. E jo. Si bërë, maj Adelin, maj Adelin, unë e shkuva të mjeki, po me bom, unë e me bom e këshër ka dojtë e me, qa që kam një farbe në sultan, që e resës, i më rëllë, që vishë me menu, që e jam ku një halit, kërëm ku një vogël edhe prej me, unë kanë rejë dojtë shumë. Edhe, unë qaj baba, isha i vogël, tha hajtë me morë një kësin, u të qa, për një kësia ju më të utë shumë, po edhe në vike e morë, se ishë femën e mirë, tha dishi kalim për në tëllët. I dhe isha ka dole, po me një qinë tutë, a dishë farë tutë të të mëllë. Tha, i hikë i për në tëllë, i hikë ma lutë i venim malon i kësin, në faks ma lutë i venim, po ma pëtyti venim malon i kësin, se atër akon lukë, s'ka posi lo që heqë. Tha kalen, tha, këqyrë tha ka dojtë, tha ndesh mes me një dhimëtën. Hash valoj, bashkë që qëtash me më këqyrë ka dojtë, të më dhajmë ma shumë. Se që si ku më posë dojtë, të më breshë një halit, po ma dha një kësin. Zare me nuva një doje kam pak si majorë, tha bedi është, a i hotë i fjoj me në rinë që ka bozon. E kish pas kërë, një kësin. A dojtë, nuk ma dinë që akum kontribu për ta se që banë të sekon. Jo. Unë i këmëru ljopët edhe janë kënda farë ljoj, na Adelin me typë thmija në shpinë, dhe ishin se ki dojtë e furtë, ati me të provu këtu. Ka 3-4 vetë në shpinë i bojsa, vishë me së me këri dojen, a të të në doja i furtë. A doja sot t'i dhe në madel, një të të në kaqinë kamarë ndësuk, ashtu t'ishka ke zhitë.
Zarë kishë fitu më lata, zotë, e din. Alergji, s'ki? Jo. Hyq, hanë, shka në rrush, po e di, si. Kejt. A ne i ka suare, ka hanë e shë, s'ko, kur që hyq të aninë, heq. Zhugën, shpët vetë e se e kini posë. Ka suare, ka ndo këtë karrel, për suare ke zhuga. A në shumë të poshë, ne për kini rrush, se këne e ka na. Mushë kësu. Se ke posë zhugën, a? Jo, jo. Po më s'ka gjallën, se për që posë për tani. Së një, i do këngëtore, i di unë dëgjën të dhe që vëllohi varë, o bëshin të kërë në shkollë, dhe me të imë kohë. E kja, kura se di shkon zhuga, se di shkon morrja, i vici pikshin. Së në kujtohet, kështu që së... Fobia ki për di shkohet? Lyftet. Lyftet, a? Po. Pa, i shkon shka banë e salda, edhe me elmet po zorin. Ka, se kërë mesesh, unë alë për rrujma, ose... Ja, në kështu më rëzik. Aeroplanit që kam i bonë, se për left vjetë në zemë? Jo, aeroplanit hitë stupna. Hitë stupna? Jo, absolutisht. Bravo, që gjarpnit? Gjarpnit, po. A, gjarpnit, po. Oni këm tupë, po mos i tupna. Mjetën tonë, se për shkollu e në pak për komunikacion. A ke posë aksidente? E jo. Hitë? Hitë. Po, shazutin, bravo, të tupë. Vëziti shumë gjatë që... që 3 vjetë vëziti edhe së këm posë në aksidente. A i shkeli shpesh regrat e komunikacionit, ja? Ndodhë. A të kanë folë e policia? E... Ja, kalëzate, ti me emër, mos kalëzate linë, po veç. Ja, rëtisht, jo, amo, se disë, jo, jo, s'kom pas. Valoj, mu më kanë folë, dhe veç, një më ka pas mu, 200 euro dhe një, mi më ka folë, bo. Shka të bënë nërvozë komunikacion? E, semafori. Semafori, jo? Po. Pa ta në vore, të kështë, semafori, të jenë bënë falë shëragji, se për në shuajnë ka tonë ora, ne së ta kolë dritën për i noti. Dhe me pritë gjithë shka, a, je gjelozë e njëtë. Njetë, që shfarë këti. Pa shamë allë është e një femën të bukur, gjelozën. Jo, jo, veç më bje mirë që është, zdo me thonë, e bukur... Teshat mira. Pa shamë allë teshat mira. Teshat mira, jo, si këshurin në aspekt. E frajer një një me posë, nuk e gjelozën. Pak, jo. Te teshat, po se unë zakonisht këmë... As të teshat, as të frajere, jo. Bravo, se këmë në psikologi, këmë lezu, femëna ma shumë regulluhet për inatit shohë që mu duk ma bukur, sa për një moshkëm. I sholla më shëni femën e mirë, e kam një farë besë qëri që i kime rosit, taj. Kemi të imo dhe pyte ti të tash për komunikacion, se vala, këto femët që janë të bukura fërtë, nuk imo nëjnë test. A i lejuhet pitit me të kalu shpejtësin? Me vetë faktin që është i pit, besë që po. Bravo, bravo, bravo. Që tu, i pito, si si një shëri, kaluve. Një pitje. Vizë në dërë shbalot kërë. Për shka e mojnë qebën në kërë njërës? Ka të nërë të dipë se e mojnë. A ta menojnë, hajtë mësë me zatejtën e femën e shkojnë në rrje e bojmë lafë që të. Jo, se di unë. A se di për qebë, a? Jo, s'pasë në dërë. E thashtë që to nuk e di, një roë, po unë e t'kaloj. Për shka do të rota rezirë me konë... Nëse prishet të rota tjetër. Bravo. Që është i thërë, të najtë të ishin qatonë, rëtës e zderë baldëshka, bëdinë, se dhe me kështë... A i ka thotë të ju kështë, ja. Se baldëshka ose rëtë e zderë, dhe që gruja e mërë titën. Në, shta. A i bjenë gumë a rezerë, për shemë, nëse prishet një gumë e porë. Në të në rëtët, a i bjenë të në dhe në që e gumë. Po. Bravo. Së rëtë, së shtrofa kë rëtë. A në dhe që, bravo. Pyjtje më atletë, harraje. Me në mi, në më raja. Një, dhe, të një. Gjash, në shtetë, së di. Katër? Katër i po sigur. Që të në dikte. Pasyre, sa i të më vetë ura? Dy. Edhe një, në? Tri. Tri, ko. O dhe për tani më i pak se vetë, ku ju ka ngerës në shkurë. E, edhe unë që është. Vish me kopiu, me kopiu në po specialist. Të shisha. E, që të ashtë dhe që të në dirë shalat kufë, këtë për ty të lejta i kishëm. A do të me konfë e frime ku ma rezerve, e që frime? Frime. Bravo. Me cëllat rrota në rejë Mercedesi? E, më duke që me të pare. Jo, mrapa. Bravo. Bravo, cuf. Allah, pas ke mojtë menë, bravo, cuf. Ta është përnë vetë e dishka që farë kjerë e ki qërë me posë. Mëse bëm menë të pare, zhënë që i ki milionet. Që farë kjerë e ki qërë me posë, me posë shumë pare dhe stanin, që farë e kështë e blej për qef. Për qef, në i gjep, së di. Gjep, së fjerë me së dinë. Dhe të sa, zhe pare e kështë e blej. Edhe në ullë personin e zemrës, para me ndoje këtë kjerë të forë, 200 mjero, personin këtë për para, edhe mos më tani heqë. Shtë di, ta shë mbarët. Së kështë në dhimë, se zakonisht jo. Femët kanë qef kjerët bukra, nuk e di pse? Jo, së është të thona jo, po... Një kësikja janë... Ma komod më një. Dilëshin për Bajram, apë di?
Se me ka ndalen pak ato unë, se ditë ju akon që shto. Për Bajram është të që zdirëshin e për qytete, kështë të ka leshin dhe djemë, atër golfi 4 akon në mod. E zët, e sholla, ma bje imi me hypë këtë golf 4. Shkoj mu, ju martu në gjëmën një golf 4. E zdipë se kanë qëtë temat në pasonista që janë si të veta ki pare, mu s'pon dhe kërkosh. Një me të fukare nga oti. Visë ma kesë, me pas kërë 50 mjera, me pas grumë budol. A ke po që thonë, të vëllas ma një mu përstarë për pasoni. Si të gjallë, se kam gollë. Më në së dush. A ki një person zemrës, po? Lidhje është? Ja, që e donë. Kështu po me të normal. Për lidhje se nuk duzën me vetë privatisht. Në që e dëshon për shamëllë dhe me po zërë në dhe kshela veshken për tonë, kshela bubrekin për tonë. A ki di kanë që e bubrekin? Kishe reziku? Po, për prind, për familjarët, ndërshta po. Prindve, në ashtas që kësha ojë që ati dojë, së bëllë qërë e sëzë. Se kom dosh kur me posë në veshë, kërës dhe jërë, ja kësha ojë, pek qyrë mira a kolë, pëse kësha ojë mëraj. Te veshka. Trupin në vipë, a me fitness nuk për mirë është ju? Po. Po? Po, po. Allah të qurë pasha zutë. Po e së fundit. Se likën s'ki ju? Jo. Se qërë tash aljeri u se li koni. Koni fundit mund është më fri, a gjenë ta shumë që të sëmë pa falke, për se li koni. Gjenë të e smoli. Shumë i shtë në të rosë. A kërë ka, në zantime e smoli, kërë ka qitë para gjenë, se ka qitë, ka kuftu këgjë shumë. Bila ty kesh kërë qitë i frajeri, tha, një buzë, 600 euro. Buzën e pështme, 600, 1200 euro. E bona men, thash, 1200 euro, njerë e merë një lupë që qëtë 15 kila tomële. I thash ati ajin, men tha gjithë të fore. Tha se kam tha derë, tha frajeri soj, tha veç me do këtë bukur, tha edhe kur të puthi kam shka me puth, tha shu hajvan për ti. A pe di që zdo nati të puth, një ljup me 15 kila tomër. Tha për fore, tha asë që e kam, tha derë, bile për atë punë. Po tani ishë problem se ju do këtë fërt këtë zënë finja, së mi e ki e vejti tha që është me hikë, tha shumë i ke me hikë, tha veç do të mi përdorë shumë, tha për me hikë, tha këta silikunin. 3 mujt dit ka nejt zanfine i smoli të rejthi i lutë këthmin me puth me 5 euro. Na lutë këja besën, në qatë kuhë, sa ta bon pare, la në gollë dhërë, ku pas blej me porë të sojna. E di që këndon ti shumë bukur. Për shambull, ndosë ma shkën shpesh. Po. A e vëdhan pyti? Në jo. Nuk ta mi. Na jarë na i dosë, ta denë, do me thonë se zorë. Se zgotë, zorë, dosë ma për shambull? 6 orë. Ka... 6 orë moni me të njëma? Normal, me pauza, kuptohet. Pauza, ne? A do të me konë pak pozitiv atë në skejmë, kur dili jo me komuniko me publikën? Normal, po. Kuptohet ajo pjesë, kur ti e para publiku, do me thonë pozitiv, normalisht që e kanë me dashtë. A ti nëspiran, pa kur ishe të ullumë vorët, qysh ishe ata t'i këte më? E qajo, është normal. Se kur kësejnë, kur valzojnë, ata edhe neve në japin motiv për me vazhdu që atë dasëm, aden, në frimzojnë për me kënu ma mirë, me qenë ma tapër me publik. E, edhe jo po. Ma sferdes me këknu në herë, se këmë në të tuva Macedonia. Por në? Mi pishtishin ma sferdes me këknu, ku këta konë kërë gjekje ka hanë. Ma sferdes, jo, jo, së më kanë dalë kërë. Dy dosë ma për herë së këknu, jo. Su një qëtë. Ditën edhe natën, kështu. Ke mujta? Po, po. Po, vërë se më ka që ditën e këtë Shqipëriju në kam dosë, këtë qenin edhe... Se këtë informatat i marë për ti. Një dita i ka kry për një dit, një Pa valohi dhe ju, dhe imësu. Ajo është, problem është me fëtëski problem të ju. E jo. Unë të, apo mes pa përdurë fafarun edhe ti. Jo. 6 mujtë ditë ti me... 6 orë ti me bu me e kënua pa farfarun në rëzërë. E jo, së përdurë. Jo, loj që tash ndu këtë dhe këta konktorët pja të usin... Farfarun apë i grohen. Që me një këtu dosme, po këtë gëksan, po u i dolin fare, pa. Qëllë tipa të meshkujve nuk të pëlqenë, të unisë prej meje. A ki ne o me veqo unaj qaf shkurt, për shema, ne fa leshku që i këta, në farë një jota që ta leshku që. Zara kam një dëstën, a vëdhja kam një note atina. Së po disë. Ne, la fazdanës të pëlqenë, për shema, dhe postë. Jo, normal jo. Që e folë shema, a ma farë të kishe me morë një gjallë që është shumë punëtore, që e në sabat dhe dhe lëka i punës. E i qërë pyti o ti? A për shemëll një djollë që është lafazan? Ani, okej, okej, të të në lullë pytin, okej, ki drejt me në lullë pytin, që e mba stëp, okej. Vesh këtë... Ani, ta shpinë, o pak që është të... Vesh këtë me vjera komptore nuk pëlqenë. E jo. Êshtë ka në pizot më t'i drujnë, ta që i kam në lullë pytin? E...
Tash Linda Filip ke kësi polis, asi special, se që ka nalë trenin. Ishi një një hojt, tash jelë. Kofë shtepioka ki? Jo. Së pëlqene jo. Së pëlqene? Jo. E, me ta ka dzu një rrasë, kam ka ndodhë me këtë... Shukam një kja, para që ja konë të modele. Djetë za Kolgeci. Isha të pi kafe nalte dhe ta pa ti ka që kynje fukare ja gjithë në shenë kompt. I mesha lak një pike kafe të shrejtë dhe kështë qenin prejnë të, një farë bubi, edhe hekë më i kështë qenin shpe i këthi. Unë e kështë një mullë kështë sytë, isha kanë habit të e këqyrë, tha, he, tha, ka bë këqyrë. Thash, unë pëlqen, thash, shumë jetë a qenit. Sytë e qenit ta i paske, thash, këtë gjë shumë i prejnë. Thash, këtë gjithë shumë, thash, unë për qenje të qenje. Thash, a ko mundë si, thash, marë më ullë nga qenje që të bashkë, më mellë më krytë. Tha, ki qe, po, thash, pa shazdojtë. Të shafos që të venin ku nga qenje, me pustin e ashtim thoqës e këshamru. Ka të vinë shkollimi mërë, njeri për shemëll, 10 vjetë shkolluat, e bona me 10 fakulteta i krynë, e lë qatë venë qenje që në zëmë. A ju besën, se gotë edhe e kryë të mjëm ka funi, u ti ke kryvi që ke kryvi pëtonë, që ato kur ti mora shënimit, për po të qemë të nalë pak, me bo pak atmosferë të unë. A i besën ty në fantazma për shemëll që i thujnë gratë plakat, me të kru huna delinim për shemëll, me të kru për huni ilinim, me të kru për mishti huni dikon, me të kru me për shemëll veshi me të kru që full kesh dikush. Jo, si besaj. A i më kush... Me që besaj dores. A dore, aha, te pare, te ndukët. A një ndora, a për tani ndora ku ki dosma. Shumë anin. Allah i le. Po. Se unë që... Ja, ja. Cila dorë patruhet ma shumë për ki dosma? Qëkja? E shmata. E... Mi posë për shumë dy dosma të kruhet dy herë. Varet. Pak ma nalë, ka për dhe. E, që vëtë ka zëjtë, puna e të njënës, me Adelin, se kjo është për i me. E vërtet, e kam një grupë migjës, e din mutin perfekt e din, e ka pos një komë të thynë, dhe ke komë prisht e ke mutin se përlajm koma. Kam dhe gjumë. A ke ndizhu për këtë punë? Tha ishin lojmet, për shamë nesër ka matë me dil. Aja thë ke, a, ku më prisht të ke nesër mutë, se për dhemë koma, asho inje, për t'ja ma mire din të koma ju, ta me të rëllëg. Tha vëllo edhe në dhe për me që lejke. E ko komën, së karantinë, burë, që qëtë në drejtore që shtu, edhe veqë e një dy herë, për një avë të kalë zëmutin. Edhe, për shamë, nuk e lonë kur ish, a di shingëri e folë, se me kësa ma palo me kon, për ngëri ke volë të ma shumë. Rëty këja të na vike i merke shënime të e gruja migjës për një avë për mutin. Për shamë, me posë komën e thynjën gumët e fushë, për këtë Kosovën. A nëse e ki thynjë edhe mi gumë, edhe për Shqipëni e rëkë të mutin, dhe të kanë zakej. Bile, në nësë temë, ja për të thuj komën me qëllim, thësha në spështim punë, dikun të Shqipënia në televizion. Për duar për disha, o kuku, no, une, na, se jem vezvese, na, më kruj ke veshë, i kim një të zake, kam një përkadri, a i van, a i, vi që keq full për kretë, e ne më shahaj ka, si më kruj ke veshë, a, fol, kadri, fol, keq për mu. Më kruj shmojti, dhe shana seri, se a i full keq më shumë për mu. Qëfar parfimi për dorë? Chanel. Wow, a është i fuqë ki Chanel-i? Mirë. Na për dorën, për shaman, do të kumlo, është i fuqë, na i zike nona për në shmitër, dërshë në gjestë, na e lojshëm të ishat, s'na heqke. Nuk e dibre, farfimet nuk e gjitha fërët se... Asë një shumë, amo një, përsa këtu me. Veq, nga shka bat tha, nërë e din një atë parfim. Unë ka përcu një qikë rejthet ma. Kështë pas parfim të shtrajt edhe të fort. Që, jo që jo të fort, po ndukët 20 metra me të kalu për rreth gjenjonsën për livrit ke. Që ashtë parfimi që rëzikë shumë. Pak të lua, ma s'pon e asë se kifta aftë jo. Një ditë këmë njërë tënë edhe më këshim pas shata, se për prej kalimi hunë, vëlloh, ishte kështë ishtë në agjie ku lërës kam, si të nërë të prej këtë. Unë njërë të ke hunë, atë një dhe këmë prej këse... Unë prej ka laune, në me dera qelë me linden këmë këtu. E në shoj, shemë në mytë në kënit në në shopë, se më rëbura shtë. Qa kemë në thonë të shka për fond? A ki nëj, që dhe me bon të armen? Nëj spot, nëj kong, nëj album, nëj... Kësme pritet për të ja? Pritet. Edhe une, një plak, i kemë të dera dhe pleqë ato, nuk po të marrë shumë ku, ty, po ti, nga muë. Tash a kryta dhe militoshe e funit është, ta bedin. Nuk zëj tash me hi plak, i të shkryje dhëtë me najtë edhe 40 minuta këto. Nëse mund është tash ti, se ju një po ndukët dy këkan, ti ullën vend të emë qëtu. Kur të vinë ata,
Ti, mirë dita, thuj, hajtë, qka pa dënë? Thuj, vallaj, s'është shefi, thuj, këto, thuj, nuk muna me të kry, përshka ja orë vetë i pak, zaj e bate, thuj, ditën e mirë, thuj, se programi ju, thuj, ka marë fund. Okej? Okay? Unë e okay. Përgjallë për më shifë në pak, ti delë të këtë, i një pas pak. Sot nuk mundeni. Ska ka një farë dhe pësëm zikëta. Me së këtu i për qimë, farë dhe... Ka në ardhëm kam i dëhën ka qëmë ki. E... Kam i ati pas kanë më këto. Po, jem të vazhdu me emisionin, kështu që ju kësha lut, nëse keni mundësi, më ju largu për këtu. Ska pa e dhe vetë? Ti me pa e më qëmë, për ti me qëmë qëmë, pa e kënu i këmë. Po, kënë e dhe të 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 Ora, pense mëngjesit, jam full për i stresit, për menoj me pauzu për i bari, me fillu për i mesit. Pse po rrën ti vet, hajde bashkë në rina, pina, pina, o deri sa pina, që që tua, letë bohen të mija. Po me të ndëse, ty me kënë, kuf, men, hesh, atranu. Pjesë një të sjenë. A më të smerë me të sjenë. Më të karë u këti këmë ha me shme me. Këmë i të më pa. Uf, me më të hishë. Farë më gëti. A ty tha që ka si pi të qitë këtë tha. E. Më shë më të qitë për të bëndë të bëkatin për kajna urë. Për qitar? Ju të regova onë që shefi nuk është këto. Ka pa e bebe? Nuk ka mundësi. Nuk është pa e nuk o këto, për ke këka këto. Johans ka ka zaj hec ka pa. Më martu unë ti hec. Parë më nërguhë për të nërguhë me qënë gëtë rëntën. Nërguhë dhe ke me... E... Me shku dhe ke nërguhë unë ti... Ti ka qëvë të rejtë ako... Parë më nuk e ngëjmë do... Parë të kuni në rejhen. E... Ane... Për shkoj të me shqybe... Pa mi një vënd tjetër. Ede... Tu... Fëj që ka që... Asi e fëj... Për... Në borën të vetë, ojde bojnë... Ha, që që të këtë? Pitë, të shikur të ka kapitë. Njëri një një në për produzëj që më shkaj se të kishari i të ripin. Ha, që të bëjka. Uaj, të më shumë ripen më bërë. Kanton më? Kanton më shikur ka qitë. Hajtë dhe, dhim në petë. Ka ka shikur, boj që i gënorë. Pitë, të shikur. Nja, ure ti, më martu hirë. Ua njoni më ka thonë, tha, mi grove të uja dhe ke pështë ja fësimin, s'pa për e kene ngut të rëntin. E pështë ja fësimin më të komat njona? Parma. I ke bo marrë dhe vjetë me pështë të ndi? Parë, gjinja dhe gru me shkrivet, i fërën gruaj me... Më ka rëmë, ka qënë gujë, më ka qëllu i kërë që kënë që kënë të bazonë të këma uni. Pjet. Dume bërë të ta. Me ngut të rëntin, s'pa për e ke heq. Se të qasi? Me ngu gru njëre të thënë, njënë më ka thënë, me bun gru në thënë, mja unë thënë gru në thënë tre, e, për zgjodhe të thënë, për shtike thënë, tu, bëjë më ka bo. Për dretë kejtë se? Së për bëjtë. Se ti me nuk më të ikonë dhe më një, a për kipin e unë se ne kënë? Që thë kema, kema thënë, ka ke mundje të ka dy gro, thënë, pi për qatë. E ka dy për te, me i fi këllë dhe Ja, unë ti më martu heç, pa, me së fëgjyve, bre. Unë nështë të prua, ti, ja. E. Pa, e. Rakija me binja se kështë për lipë që shninja. E në fënd e prejnë në një dash. Po, po, e prejnë në një dash. Ja, ti i bedo, da. Më të sakon, pijas për vinë heç, pa, e. Ska në më për me ura. Për vinë se heç, dash. A që në ku kongën? Në minësit për. Se ki kje që i s'pet kina që këta me prej. Ja, një më vëllu ani me pos me tejnë. Arva, arva. Brinja taj ko si dreja taj ko pe... Kryp ta të fërë një unë më kakon. A ko ha, pe të vëroj ki. Ja, bre. Kryp ta pe... Ja, si. Ty që bëne di shka jetë. Ja, bia qënë kon heç, pa arva, di bëne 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 bëne
Mi fort. A be bene një. Tru shon pa thonë unë ta me shkil ta nuk po bëj. Ja se unë rrava. Unë ta pe shyr ta në të zaplan. Më shkil ta e çje dia dali. Nuk po bëj se ta mi moj. Më shkil ta se pa arma. Ne bënë dinet, hajde marnarina. Pik, ne e ka qaj, këke si qe ati shka... Në manu në këtë gërepin, unë të arin që gërepin. I gërepin të atë. Në manë në më rrëdhë ka një këmë ha. Si hefi që të përthuj kulira, si hefi këpi? Ja, jam shumë hefi. Pes kepi i drëmë, pfu në gërepin. Ja, me vati. I tremë plokë i dhënë këka ta në mesk në... Këm cepa, këm cepa. Nësë merë vërtin këtë tene. Këka ta në më thënë, që tjep kësh nëmëse. Tu i bërë furë, mirë për ty, kër të njëmë për... Tu, e... Ja, më ullë... Mes frive, ka për këtë anëmëse, se ti në të... I edha pak me të posës, më të... Ja, më ka baj një rinjë. A për më një mënë me shkëronë? Ka për banë? Një rinjë. Që i me një shkëronë,